Çmimet e larta të biletave në Shqipëri lidhen ngushtë me numrin e pakët të kompanive ajrore në vend. Përqendrimi në pak duar e ka kthyer në monopol këtë treg duke bërë që çmimet të kontrollohen sipas politikave të kompanive. Por çfarë i mban larg Shqipërisë kompanitë ajrore? Përgjigjja është kalvari i listës së kripur të kostove të shërbimit që koncesionari i aeroportit Rinas u imponon kompanive që kryejnë fluturime aty. Këto shërbime në aeroportin e Tiranës janë dyfish më të shtrenjtë se në rajon dhe Europë. Mjafton një krahasim në internet për të parë shërbimet me të cilat përballen kompanitë ajrore krahasuar me shërbimet e lira që gjejnë në vende të rajonit dhe Europës. Për shembull, nëse marrim një mesatare, një avion nga 45 deri në 60 tonë në Shqipëri, vetëm për ulje ngritje paguan e pakta 550 euro, nga 213 euro që paguan një kompani për të njëjtin avion në aeroportin e Shkupit, pra në aeroportin e Tiranës paguhet dyfish më shumë. Kosto tjetër, për punimin në tokë në aeroportin Nën Tereza, një kompani i kushton mesatarisht 1220 euro ky shërbim, ndërsa në Shkup vetëm 710 euro. Edhe në këtë shërbim, kosto në aeroportin e Tiranës është afro dyfish i kostos në aeroportin e Shkupit. Nëse bëjmë një krahasim edhe për parkimin, për 24 orë në aeroportin Nën Tereza, një kompani për avionin paguan 130 euro parking, ndërsa në Shkup parkimi në 4 orët e parë është falas dhe më pas kushton 1.6 euro në orë, që do të thotë për 24 orë nuk paguhet më shumë se 32 euro. Pra në Tiranë paguhet 4 herë më shtrenjtë se në Shkup për të parkuar avionin. Në total, më e pakta që duhet të paguajë një avion për të gjitha këto shërbime në Shqipëri, pa llogaritur koston për bagazhet, është 2400 euro, ndërsa në aeroportin e Shkupit këto shërbime kushtojnë afro 955 euro. Këto janë çmime mesatare, por agjencitë e turizmit flasin për shtrenjtim të mëtejshëm të këtyre shërbimeve. Ne na ka ndodhur që për një fluturim në Paris kemi paguar më shumë shpenzime aeroportuale në Tiranë sesa në Paris. Pra siç shihet nga të dhënat krahasuese, të gjitha shërbimet e aeroportit të Rinasit ndaj kompanive ajrore janë disa herë më të shtrenjta se në aeroportet e tjera në Europë. Kjo ka sjellë çmime jashtëzakonisht të larta të biletave të avioneve që fluturojnë nga Rinasi dhe për në Rinas. Por këto kosto të larta shërbimesh në aeroport kanë sjellë edhe mos interesim të kompanive të tjera. Shtimi i numrit të tyre do të sillte më shumë konkurrencë dhe çmime më të ulta për udhëtimet e shqiptarëve. Përse qeveria shqiptare nuk i monitoron këto tarifa shërbimesh që koncesionari aplikon në aeroport? A e ka kryer detyrën shteti shqiptar vetëm duke u justifikuar se aeroporti i është dhënë me koncesion një kompanie të huaj? Përse Ministria e Transporteve nuk kërkon që tarifat e shërbimeve në Rinas të mos jenë më të larta se në Paris apo në Rom? Në ditët të në vijim do të përpiqemi të kemi një përgjigje nga Ministria e Transporteve për këtë shqetësim të madh të udhëtarëve shqiptar.